Hidhet në erë ura që bënde të mundur lidhjen e fabrikës së Çimentos me qytetin Fushkryës dhe fshatin Zall. Shpërthimi cili ndodhi rreth orës 2 të mëngjesit të së premtes, ka dëmtuar pjesën më të madhe të urës duke bllokuar kështu edhe qarkullimin e automjeteve. Policia e mbërritur më njëherë në vendin e ngjarjes bëri me dije se autorët kishin përdorur një sasi të konsiderueshme tritoli për shkatrimin e saj. Banorët shprehen të shqetësuar për këto shpërthime të njëpasnjëshme të cilat rrezikojnë familjet e tyre. Të hidhet tritol ton, afër familjeve, afër shkollave, afër një afër dietë ku janë të gjithë familjarët të drejtë. Kjo është krim për më. Ka mundësi rrugë tjetër, ku shteti duhet vendosur diku. Se ky nuk është një person tek pulldo. Atë mundi 3, 4, 5, nuk dihet se sa janë. Grit nga gjumi, nuk e di, tronditje shumë e madhe. Jemi trembur shumë. Ky shpërthim shëndon në rastin e 9 vendosjes së tritolit brenda pak muajve në zonën ku ndodhet fabrika e Çimentos, ndërkohë që autorët mbeten ende të pazbuluar. Ndërkaq vetëm 2 ditë më parë, në datën 8 qershor, 5 shpërthime të fuqishme në arkun e pak minutave shkatruan shtyllën e tensionit të lartë 220 kV që furnizonte me energji elektrike fabrikën e Çimentos. Një nga pistat kryesore të hetimit janë konfliktet që kanë banorët me pronarët e fabrikës. Banorëve u është ndërprerë shpërblimi për ndotjen, ndërsa pronarët e tokës ku është ngritur fabrika thonë se nuk janë kompensuar. Ky fakt ka bërë që jo rrallëherë disa banorë të fshatit Zall të protestojnë para kësaj fabrike, me arsyen se fabrika nuk zbaton kriteret ndërkombëtare. Ndërkaq policia e Krujës ka nisur hetimet për zbardhjen e plotë rrethanave të shpërthimit, si dhe identifikimin e autorëve.